Për folur më shumë tani rreth rinisjes së hetimeve mbi ngjarjen e 20 janarit, jemi në lidhje të drejtpërdrejtë me avokatin Dorian Matia. Zoti Matia, përshëndetje. Përshëndetje. Si do ta komentoni drejtapin e dosjes për ngjarjen e bujshme të 10 viteve më parë? Për momentin kemi thjesht më një filles, pra do më thonë nuk mund të flasim dot më shumë se kaq, nuk dim se çfarë hapash do të ndiqen në vazhdim, dim vetëm thjesht që ka një përpjekje, pra do më thonë, se gjithmonë për 20 janarin ne jemi ankuar deri në gjykatën evropiane e drejtave të njeriut për duke pretenduar që nuk është bërë një hetim i plotë i gjithanshëm dhe siç është bërë publik edhe më herët ka pasur dy marrëveshje të shtetit shqiptar me aplikantën me ata persona që janë ankuar në gjykatën e Strasburgut që shteti shqiptar merrte përsipër pra të rihapte po themi hetimet për ato pjesë që mundeshin pra për të zbuluar e thanat e reja. Dhe tani, ne kemi një shprehje të vullnetit, le të themi, që është një nga elementet që kërkohet të plotësohet të rast, por nuk dim se sa mundësi objektive të reja ka ky hetim për të zbuluar gjërat të reja, dhe se sa mirë profesionalisht do trajtohet ky rast. Ne dim që hetimi dhe tani shumë ka qënë me shumë mangësi dhe nuk ka zbardhur të vërtetën plotësisht dhe sigurisht që ka çuar atë madje një drejtim të gabuar duke lënë shumë gjëra të paqarta për ngjarjen e datës 20 janar 2011. Mendoni se do të ketë rrisi ky rrjetim ndaj këtij procesi dhe nga ana tjetër a besoni se këtë herë drejtësia do sjell fakte të reja të cilat do të ndikojnë edhe në hedhjen dritë ngjarjes? Besoj që do të shikohet kjo pjesë e vullnetit të prokurorisë se sa do ketë dëshirë që të vlerësojë dhe bashkëpunimin po themi me përfaqësuesit e familjarëve të rënë të 20 janarit, gjithashtu dhe me ekspertë tjerë të fushës, sepse një rinisje hetimi në këtë lloj mënyre jep mundësi pak ose shumë varësi të dëshirës që kanë ata për ta bërë. Unë them që ky moment procedural, nëse vërtet domethënë sigurt ka të vullnet që paraqitet, atëherë neve na jepet mundësia që të vëmë në dispozicion argumentat që kemi paraqitur dhe gjykatës Strasburgut në mënyrë të thellësishme dhe që të pra ta shfrytëzojmë të moment procedural për të pasur vërtet rrisi. Unë mendoj që nuk është se nuk ka mundësi për rrisi aty brenda. Aty ka shumë mundësi. Aty sidomos për pjesën e ekspertimeve është tepër e rëndësishme që të rishikohen edhe mundësisht edhe të thirrën ekspertë të tjerë të fushës që të hedhin dritë edhe mbi ngjarjet e tjera, jo vetëm mbi ekspertimin e predhës të gjetur mbi në trupin e Alex Nikës, por edhe për ekspertimet e tjera që janë bërë balistike apo çdo gjë tjetër në lidhje edhe me të rënët e tjerë të 20 janarit, sidomos në rastin e Veizit dhe në rastin e Faik Myrtaj. Po procesi se edhe kjo është e rëndësishme ta theksojmë ku ka ngjecur deri në këtë moment, dhe duke qenë se do të rifilloj të paktën ai proces hetimor, mendoni se politika do të luajë një rol kësaj radhe apo do të qëndrojë jashtë përfshirjes? Politika gjithmonë luan një rol, qoftë edhe me faktin që dikush e shfrytëzon, dikush e anatemon, por ama mendoj që politika në këtë rast do bënte mirë të paktën, domethënë pjesa që është në pushtet sot, që të mos e nxiste shumë këtë pjesë, ta linte pra domosdoshmë prokurorin të punonte vetë, sepse kemi edhe një element shumë të rëndësishëm tashmë që jemi në vëzhgimin, le të themi, të gjykatës evropiane dhe të komitetit të ministrave të Këshillit të Evropës, sepse kështu është e tillë pozicioni juridik në këtë moment. Dhe shumë e rëndësishme që mos ketë ndikime të politikës në këtë hetim, sepse çdo ndikim do të përkthejë keq dhe do të prishte standardet e hetimit për ata persona që duhet si rregull gëzojnë për prezumime pavajësisë, për ata që do të hetohen. Pra hetimi duhet bëhet profesional dhe jashtë ndikimit politikës. Megjithatë unë besoj që politika ende është e mësuar që të merret me çështje të tilla dhe ende do merret, ende do ta përdor atë. E qartë. Zoti Matia, ju falenderoj shumë për kontuaj dhe për këtë bisedë.